Në 32 vjetorin e krijimit të degës së PD në Durrës, Sali Berisha tha se është koha për një revolucion të dytë, pas atij të vitit 90, kur shqiptarët përmbysën regjimin monist. Kreu i PD i ftoi shqiptarët të shëndrohen në misionar të rikthimit të demokracisë. Jemi në një revolucion të dytë, ku armë, platformë dhe gjithçka kemi lirinë dhe idealet tona. Por jemi në një mision, dhe si misionar, ne jemi të pamposhtur, të vetmit, që i hynë detit me këmbë dhe e kalojnë, janë misionarët. Dhe ne të tillë jemi. Berisha e konsideroi pakon e madhe të kryeministrit Rama për pensionistët një lëmosh, teksa sipas tij 80 milion euro ndahen me shqiptarët dhe 500 milion euro me oligarkët. E dëgjoni ju këto ditë se si vërtet Edi Rama për pensionistët do ketë një bonus të madh, po në prill kur t'ja u marr atyre borgjezve atë taksën e jashtëzakonshme, do t'i lumturoj përsëri pensionistët. Pensionistët nuk ka nevojë për mshirë. Mos vidh, hiqe dhomën e gjumit nga avioni yt personal. Udhëtosit kryeministra të tjerë në linja tregtare dhe do shohësh se do mbeten me 10-10 milion euro. Mos vidh, që zyrtarët e tu të mbushin dyshekt, frigoriferat, tubat e aspirimit me taksat e gjyqtarëve. Ish kryeministri u tha demokratëve se viti që lan pas ishte një vit i vështirë ku partia u gjend përballë faktit të shkrirjes së saj, jo vetëm nga faktorë të brendshëm, por edhe ndërkombëtar. Ne jemi e para parti politike që bëhemi objekt, kundër cilës korrupsioni ndërkombëtar përdoret për ta shtypur atë. Diplomatë të korruptuar, të paguar, të korruptuar me gjitha format, u vërsulën për të shkatruar Partinë Demokratike. Ja ku jemi, më krenar se kur. Kreu i PD tha se arritjet e Ramës në këto vite qeverisje janë betoni dhe mafia. Mbyll sytë për një moment të gjithë, vetëm një moment, çfarë na del përpara? Beton, beton dhe vetëm beton. Mafie, mafie, mafie dhe vetëm mafie. Po kush do fitoj? Ajo apo ne? Ne do fitojmë. Sali Berisha ju kërkon shqiptarëve të mos demoralizohen nga shpopullimi, por të jenë të vendosur për të larguar qeverisjen e korruptuar të rilindjes. Ndigjoj shpesh të thonë, ja po ikin, po mor po ikin, edhe 91-shin ikin, ikin, por ne që ndajtëm ne fituam, ndaj dhe mos kemi dëshprim. Një misionar ka forë sa 10 të tjerë, aqë më tepër kur këta që i kemi për para, kanë tani frikë nga dyshekt e tyre, kanë frikë nga guzhinat e tyre, kanë frikë nga çdo gjë, se janë të mbushur në krim, se lotoj në krim, se flejnë bi krim, bi krimin që kanë kryen ndaj jush, ndaj qytetarëve shqiptarë, ndaj atyre që ikin. Lideri historik i PD tha se Iglit Sara, kandidati i PD për zgjedhjet lokale në Durrës, do të jetë piknisja e ndryshimit të madh për këtë qytet.